për këtë telefonat dhe ngurtësis dhe mund të thua të dhe pa të deputetës në aspektin etik që t'jap shpjegime dhe t'jap sëqarime rrëth këtaj bisede, si dhe autorim me cilin ka bisedu që ka qenë në djeni kretarja grupit parlamentarë se ajo është në në ndjekje penale nga Prokuria Republikës Kosovës për vepra që e ka bo, si dhe i shpallën persona në ngratë anë shtetë të bërshkomet të Amerike si person inkriminum, pozita e sajq dhe përgjësit që e ka si shefe e grupit parlamentar, realisht e ban të përgjeshme dhe duhet jetë endërgjeshme që tja plogari për për këtë lëshim që ajo ka, ka bërë në krimin e mundësive që të zhvilloj një bised me një person të kalibrit t'il. Shkallë të rëzëk shmurisë lartë jo vetëm për uh, sigurin nacionale të Republikisë Kosovës, që u vërtetu ma vonë, por një të ko është vjersu edhe nga shtetë të bashkumët Amerikisë, se është person me shkallë të rëzikëshmërisë së lartë në inkriminin e ti në aktivitetet kriminale në rajun e Balkan. Dhe jam i moza Kusari Lila, thot që këto janë të montuara, kriminisë e quajnë luft hibride nda i qeverisë Kosovës, si ishini ju këto komente, këto reagime nda i kësoj bisejde? Dhe a do duhe që organët e sigurisë të qartësojnë autenticitetin e kësoj bisejde telefonike nëse vërtet janë, si që pëthot, mi moza Kusari Lila, apo janë ashtu si që janë publikuarë? Në qënë së në fillim të rastin, para ti kështë e pranuar. Pa. Kam pas rastin të gjëjnë një delterat zonjes kusari, e cila thot se ka dërgun në prokurri dhe prokurria do të mërë masa që të vërtetoj autorsin e kësaj bisede. Nërsa, si pas informacioneve që rrjedhe nga portalet të ndryshme dhe rrjetet informacione që banë publike, Kjo bisetë do shë inqizu, mirë, por në fazat e ma të tjeshme or, janë në gërënët e specializura që, ta, që do ta të japin autenticitetin dhe vërtetësin e zhvillimit të kësaj bisete. Por vetë fakti që kjo si deputet ka pranu që të bisedoj me një person tjil, i që li ka qenë i kërkum nga Prokuria Republikës Kosovës për nënhetim për vrasjen e Oliver Ivanoviçit e bën atë që të reflektoj në presionin që ajo ka, presionin publik, ju jo vetëm nga ona e deputetve, po në të njëtë në kohë edhe nga presionin publik dhe të njëtë e përgjeshme që të reflektoj kërshin një nëshimë që ajo ka, ka bo në komunikim me një përson të shkollës të rëzik shmëris të lërësit që është rasti konkret të rëndojshqin. Po, lufta i bride, që është...